Qershuri pritet të shënojë një tjetër arritje për diplomacinë shqiptare, pasi në New York, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara pritet të votojë për 5 shtete të reja, të cilat do të jenë anëtare jo të përhershme të Këshillit të Sigurimit për periudhën 2022-2023. Dhe një nga këto 5 shtete është Shqipëria. Në shkresin e firmosur nga presidenti i Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, Volkan Bozkir, drejtuar të gjithë vendeve, votimi për 5 anëtarët jo të përhershëm të Këshillit të Sigurimit do të mbahet më datë 11 qershor. Ndarja e anëtarëve jo të përhershëm është në bazë të zonave gjeografike dhe Shqipëria është kandidatura e vetme e ardhur nga Grupi i Evropës Lindore, që do të zvendësojë Estoninë, mandati së cilës përfundon në fund të vitit 2021. Dhe si kandidaturë vetme, të gjitha gjasat janë që Shqipëria të marrë 2/3 e votave të nevojshme, shto këtu dhe faktin që asnjëherë deri më sot në historinë e Kombeve të Bashkuara nuk ka ndodhur që një kandidaturë e propozuar dhe mbështetur nga një grup shtetesh të mos i marrë këto vota. Lobimi për ulje në Këshillin e Sigurimit ka nisur prej vitesh dhe pritet të finalizohet më 11 qershor, kur Asambleja e Përgjithshme të votojë në favor të vendit tonë. Veç Shqipërisë, 4 shtete të tjera janë Gaboni, Ghana, Emiratet e Bashkuara dhe Brazili. Pas kryesimit të OSBE-s për gjatë vitit 2020, tashmë 2022-shi, pritet të jetë një tjetër vit i suksesshëm për Shqipërinë në arenën ndërkombëtare.